sot ndjer naftën e saj. Në këtë vend është flori. Çdo pëllëm mbi kësaj toke në thellësitë e saj ruan pasuri të mëdha. Përkunis kjo naftë. Në çdo vend të botës së madhe do të kujtoj njerëzve punojësit e saj. Kudo qoftë ajo do të sjellë ndërmend njerëzve se nxirret me djersën dhe duart tona, se ajo është naftë shqiptare. Adeun ka një kuror të madhe malesh, një kuror legendare që është pjesë e historisë të vendit dhe krenarisë tonë. Këta male mbajnë në gjirin e tyre mira vjetë me radhë pasuritë e pafundme, që njeriu i Shqipërisë së re do t'i zbuloj për t'ia dhënë popullit, që të bëhet më i fortë Adeu. Adeu ynë më shumë se çdo gjë ka male, dhe këtyre maleve më shumë se kushdo u duhen biologët. Zbulusit e pasurive të mëdha e të vogla që fshihen në këto male. Në shpatet e këtyre maleve, ne na ka qëlluar shpesh që të takojmë njerëz si këta. Te e tur dhe të palodur për gjetjen e pasurive të nëntokës. Janë geologët. Ata lodhen nga rrugët e gjata, ata lodhen nga malet e larta, mbi shpatullat mbajnë trastat me gur, të rënda janë trastat, këta gur rëndojnë shumë. Të rinjë janë këta, një kontrast i madh midis maleve dhe këtyre, midis tokës së lashtë dhe moshës së tyre. Gjithmonë kështu fillon puna e geologut, duke mbledhur gur. Gur që të bëjnë ata të flasin, të tregojnë për moshën e tokës, për thellësinë e shtresave, për trashësinë e tyre. Nuk është e thjeshtë. Duhen zgjidhur të gjitha këto para se të jetë në mendime për punime të tjera. Ajo ende nuk ka gjetur gjë. Ajo sapo ka filluar jetën e vështirë të geologut, dhe guri i parë i saj që mban ernat është gzimi i parë në këto male. Në thellësi të këtushme mund të ketë naftë. Këto janë vetëm shkëndijat e para të ëndrrës së madhe, pasaj ëndrrë që geologët do ta quajnë vend burimi i ri nafte. Me këta të rinj fillon ajo që quhet e ardhme, me këta fillon rruga e gjatë dhe plot mundë e naftës. Kush zbuloj një herë nuk ëndroj. Në trastat e vjetra, ata mbajnë qytete të rinj dhe kantiere të reja, puste të rinj dhe minjera të reja. Mbi krahët e tyre të njom, ata mbajnë Shqipërinë industriale.
Mbledhje? Po, mbledhje. Një pus është një buxhet i tërë. Një pasuri kolosale që duhet kthehet në makineri, në kulla, tuba, motore, në gjithçka që formon pusin. Po sikur ai të çpohet kot. Sikur pika të jetë gabim. Duhet analizuar çdo gjë. Asgjë nuk duhet haruar sot, se nesër do të jetë vonë. Shumë vonë. Për rruzullin paksor, ky pus është si një grop çilimish në rrënjë plazhit. Lodër fëmish, por për Republikën janë 10 miliona lek. Pusi të shkohet në një zonë kretëre. Qëllimi është që dhe aty të zbulojmë natë. Shumë gjëra u thanë. Por, a i kini marë parasysh të dhënat e kërkimeve të më parshme? Po, të gjitha të dhënat geologike. Ndoshta pusi do bëhet më plak. Ndoshta nga këta do të lindin qytetet e rinë të cilë do mbajnë emrat e tyre. Ndoshta? Përse ndoshta? Kështu do të bëhet nesër. Ne nuk kemi sepse ta çpojmë pusin në këtë zonë, mbasi shembujt e tillë në historinë e kërkimeve të naftës janë shumë të ralla. Kështu që sot për sot i mendi të çpohet. E dëgjuat? Mendoj që pusi duhet të çpohet. Ka edhe të tilla mendime. Ndoshta të gjithë gabojnë. Ndoshta vetëm ky ka të drejtë. Duke marrë parasysh diskutimet e shokëve, mendoj që pusi të çpohet. Edhe një pus i ri po i shtohet Republikës. Çka do të ketë ky pus? Pus i ri dhe shpresa të reja. Sot këtu s'ka asgjë. Vetëm kodra dhe qiell dhe rrugët mungojnë këtu. Fotografët kanë rolin më modest. Ata tregojnë se ku duhet hapen rrugët. E me që rrugët janë të shumta, ata humbasin në to. Dhe rallë në historinë e naftës i kujtojnë. Duhet rruga që të kalojnë makinerit. Kondotojnë temelet e kullës e qpimi. Kamionat janë të zakonshëm, por nga pjesa jo. Në karoserit e tyre ata mbajnë pjesë të pus dhe gjithë makinerit që duhen për çmimin e pusit. Prandaj ata lëvizin kaq nga dalë. Duhet vëmendje, se nuk kanë gurë dhe mbi vete, por makinerit e rënda dhe të kushtushme. Ndërtuan themelet e kullës, por kullën do të ngrenë këta bura që shikoni. Njihuni me ta, janë montator të puseve që kanë ngritur qindra kullë nafte nga jugu në veri. Këta njërës janë ekuilibristët më me ta spektatorë në botë. Natyrisht kur nuk gjirojnë film. Sa herë janë gjitur këtë duar në kullat e larta? Ka herë nga të duar vare fati i puseve, fati i naftës. Vetëm ato e din. Por duart nuk flasin. Ato din vetëm të mbërthejnë mirë vidat e të mbajnë mirë qelsin që të mos bjerë nesër kulla. Kravas ngritjes e kullës është bërë dhe montimi makinerive. Kryet kontroli fundit i gatishmërisë së tyre nga inxhinierët dhe mekanikët. 20 ton peshk ngrihet.
Një shtërëmbërim i vogël gjatë vendosjes mund të rëzojë të gjithë kullën. Çdo gjë është gati për çpim. Rrugën e ndërtuan të tjerët. Njerëz të tjerë ngritën kullën. Montatorët. Kurse do ta shkojnë pusin burrat të tjerë, punëtorët e brigadës së çpimit. Kushdo që ka të bëjë me naftën, i afrohet asaj kush më shumë e kush më pak, por ata që do ta çlirojnë nga thellësia e tokës janë këta. Sa puse kanë çpuar këta njerëz, ndoshta fëmijët e tyre flasin për ta, e prapë ata qëndrojnë të heshtur sikur i trëmben pusit. Jo, është një zakon i lashtë të lindë për hir të respektit të shoqërave, për pusin, për ditët që do të jetojmë nën këtë kullë, nën këtë qiell. Filloi betejë finale. Nga të vështirat, ajo më e vështira. Betejë për çartësitë e tokës, betejë me naftën. Ai kujtohet legjenda se si njeriu çliroi gjindin nga fundi i detit. Ja pra, dhe këta po zhvillojnë luftën e fundit për çlirimin e naftës, për çlirimin e këtij gjindi të fortë nga thellësitë e tokës për të mirën e njerëzve. Gjatë të qarkullon solucion i argjilës, gjaku i pusit, pa këtë solucion pusi është si njeri u pa gjak, des në vënd. Apo kjo lëvizje rotulluse po këti rotori. Në pus shikon vetëm tuba që shtohen dhe rotorin. Tavolinën e hekur të grukës e pusit që rotullohet kambarim. Jo, kambarim. Natyrisht kambarim atere kur del na. Ose ku nuk del gjë, sepse më të ndodhe dhe kjo. Por këtë mos ndodhi pështu janë këta njerës. Kemi disë natës, erës, shiut, në çdo kohë të vitit punojnë pa u lodhur. Njerëzit punojnë 8 orë. Por pusi duhet punoj pa pushim. Pa asnjë orë pushimi. Këta nuk kanë se qëndër të shohin, kur pranë tyre dëgjohet një këngë e tillë motorësh. Nuk mendojnë për asgjë tjetër, veç si t'ia çajnë zemrën tokës. Pusi ka kohë që qpohet, dhe ka rritur në thellësinë 1520 metra. Është pikërisht në afërsinë e shtresave ku është dhënë dhe projekti nga geologët. Nga kjo thellësinë nxirret kampioni për të parë përbërjen e shtresës. Ata ju afruan shtresës së projektuar. Ata ju afruen naftën. Jap lasaritjet, tregusit e zgabrave në shtresat naftëmbajtëse. Andra dhe mendimi geologëve.
Ani kam vetru vetëm për fjallën e fundit. Kujdes. Kujdes. Nafta është vetëm pak metro larg nesh. Nga qasti në qast nuk dje që shëndodh. Gjithmon që ndronë pëtja se shdo dalë nga tensia. Zdo gje që ndronë në tensionin e fshehtësi së tokës. Shkoni me vëmëndje, me shumë vëmëndje shok. E shqipni, arritëm shtresën dhe pak metra në mbeten deri tek nafta, dhe pak metra dhe kapim thellësinë e projektuar. Shpo ndodh me pusin? Se ndryshoj rotori lëvizjet. Se dride testi? Në emocione? 20 ton pesh dridhet. Dridhet nga betejë përfundimtare me naftën. Dhe ajo e ndjen që ka fare pranë dorë në njeriu. Janë njollat e para të naftës. Ajo është afër, fare afër. Hej, po zbrazen vaska, po humbet argjila. Avari. Tani kur nafta ndodhet ka qafër. Tani kur ajo sa arriti të nxjerri njollat e para. Ku i kanë gjithë kjo maskole falë argjili? Që li gjinde këtë ditë me ka që rëndime nuk ngopet? Janë shtresat e naftës. Janë zgavrat naftë mbajtë se kundodhet ajo e që nuk ngopen me argjil. Nafta u gjithë, por duhet në ziret mbi tokë. Tani pusin ndodhet në rezikë. Mund të blokohet. Mund të humbasi tani, pikërisht i gjithë mundi, djersa, netët pa gjumë. Duhet shpëtuar pusi. I duhet shuar etja dheu. I duhet dënë gjakë pusi. Duhet gjetur rruga me shkurtër dhe me sigur. Tani kur naftën e ke kaq pranë, kusa të hedhësh dorën dhe të e arrin, dhe të mos e arrish dot? A thua gjithë kjo fundove i dëmë? Jo, këta njerës kanë aqë borë sa të shuajnë etjen, qoftë kjo dhe etje prej toke. Makineria heshtë, si kur edhe ajo pritësh do të ndonë. Por këto duar... Këta njërës nuk e lënë që puna të vejdomë. Ata do të vazhdojmë betejën e tyre me naftën deri në fundë. Nuk do tjetë e largët ajo ditë, ajo orë, ku të gjithë punëtorët e punësit, inxinjerët dhe teknikët, të gjithë punojnësit e naftës do të shojnë futin e punës të tyre të gjatë dhe të palodhë. Thellësi janë 1500 metra kubo që ngrihen. Është një peshë prej 60 tonësh që ngrihet drejt majës së kullës. Ja, erdhën verifikuesit e gjithë kësaj pune, makinat e elektrokarotazhit. Kaluan ditët e tubimit dhe të qimentimit. Kaluan dhe ditët e përvetësimit. Erdhën qasten dhe dimtare. Janë nafta! Naft! Ura! Naft!
zovu një shok të naftës, për shëndet një naftën, unën tuaj, qëllimin tuaj. E kujt i duhen tani fjalët? Le të derdhet nafta, le të vënë në lëvizje ajo Republikën, le të shërbej njerëzve, atë Zeut.